10 mashtruesit më të mëdhenj në histori kanë mashtruar jashtë çdo imagjinate. Viktor Lustig ka shitur kullën Eiffel për hekur. Falsifikatori famshëm Frank Abagnale ka histori me falsifikimet e tij. Christopher Rocancourt, jetimi i braktisur nga prindrit alkoolist, bëri para duke ushtirur si aristokrat i familjes Rockefeller. Ferdinand de Mara ndërroi 11 karaktere duke u hequr si murg, kirurg e deri kryeredaktor. David Hampton kishte fiksim të mashtronte VIP-at e Hollywoodit. Ai filloi duke thënë se ishte djali i aktorit të famshëm Zezak Sidney Poitier, e më pas nuk ju andante të famshëve duke gënyer jashtë çdo arsyeje. Kush e kujton këngën Girl You Know It's True, do të çuditet me grupin e famshëm Milli Vanilli. Dy këngëtarët e tij që morën edhe çmimin Grammy nuk dinin të këndonin, ndërsa Casey Chaudik jetoi 8 vjet me një pusu që e kishte shpikur vetë dhe ku kishte falsifikuar firmën në të cilën shkruante se industrialisti i famshëm Andrew Carnegie i kishte premtuar 2 milion dollar. Koma më interesante janë historitë e Mary Baker, princeshës Karabu nga ishujt Yavasu, një shërbëtore që hiqe si princesh duke u veshur me rroba egzotike e duke folur një gjuhë të pakuptueshme që e kishte shpikur vetë. Po aq interesante ishte edhe libri i George Psalmanazarit, një njeriu që pretendonte se kishte gjetur Europën. Ai shkruante se kishte ardhur nga një ishull ku njerëzit ecnin lakurish e vinin pjata floriri para pjesëve intime, ku burrat hanin gratë nëse i thrahtonin, e një sër mashtrimesh të tjera shumë të suksesshme, por me të cilat u mërzitte edhe vet autori. Ndërsa kapiteni i stisur në 5 minuta vihen vojt, arrestoi dy figura të larta për vjedhje librash dhe u vodhi atyre të gjitha kursimet. Këto janë mashtruesit më të mëdhenj të historisë së botës, jo vetëm se kanë jetuar për vite me radhë vetëm me anën e mashtrimit, por se fantazitë e tyre kanë qenë gjeniale. Aktiviteti dhe historitë e tyre janë mjaft interesante. Po ashtu është edhe përfundimi i tyre. Nëse mendoni se pjesa më e madhe e tyre ka përfunduar në burg, e keni gabim. Frank Abagnale, për të cilit është bërë dhe filmi Catch Me If You Can, me protagonist Leonardo DiCaprio, është president i shoqërisë këshillore me emrin e tij për mashtrimet financiare. Mashtruesi i madh i 11 profesioneve, Ferdinand de Mara, e mbylli jetën e tij si meshtar baptist. Wilhelm Voigt, kapiteni i Kopenikut, u fal nga Kaiser Wilhelm II për shkak të simpatisë që kishte fituar në popull. Misteri dhe enigma do t'ju sjelli disa nga historitë më intriguese dhe më fantastike. Viktor Lustig, njeriu që shiti kullën Eiffel. Viktor Lustig është mbajtur si një nga marifetçinë më të talentuar që ka jetuar ndonjëherë. Ai jetoi në vitet 1890-1947 dhe mashtrimi i tij i parë ishte shitja e një makinerie për shtypjen e parave që nuk punonte për 30.000 dollar. Në vitin 1925, ideja madhështore e tij për të shitur kullën Eiffel i erdhi ndërsa lexonte një gazetë. Në artikull diskutoheshin problemet që ishin krijuar për qytetin për të mirëmbajtur kullën e famshme. Kështu ai u prezantua si një zyrtar i qeverisë dhe u dërgoi 6 biznesmenëve të hekurit një ftesë për të diskutuar mbi një çështje të madhe biznesi. Lustig u tha biznesmenëve që riparimi i kullës së Eiffel ishte aq i vështirë saqë qyteti nuk mund të përballonte më, ndaj do të shitej për hekur. Kështu ai ja shiti kullën Eiffel njërit për biznesmenëve dhe mori një tren për në Vjenë me valixhen plot me para të thata. Blerësi ishte aq i poshtëruar nga mashtrimi, sa që ju vinte turp që ta ankoi edhe në polici. Më vonë, Lustig e bindi mafiozin e njohur Al Capone për të investuar 40.000 dollar në një punë. Ai i mbajti paratë e Capones në një ark depozite për 2 muaj dhe pastaj ja ktheu atij, duke i thënë se biznesi kishte dështuar. Capones i bëri përshtypje korrekcia e Lustig, ndaj i dhuroi atij 5.000 dollar. Për Lustig kjo ishte ajo çfarë kishte parashikuar. Në vitin 1907, bërriti në Shtetet e Bashkuara dhe atje e bëri ca yçkla, por fati e braktisti. Ai u arrestua për falsifikim parash dhe u çua në burgun e famshëm Alcatraz. Christopher Rocancourt, i Rockefeller francez. Christophe Thiers Rocancourt ishte një mashtrues që hiqej si artist, i cili kishte si objekt të veprimtarisë së tij pasanikët duke ushtirur si një antar francez i familjes Rockefeller, një nga më të fuqishmet në botë. Nëna e tij në fakt kishte punuar si prostitut dhe babai i tij ishte një njeri alkoolizuar i cili e çoi Christopher në një jetimore kur ai ishte vetëm 5 vjeç. Ai u arratis nga jetimoria dhe shkoi në Paris. Kustisi mashtrimin e tij të parë të madh.
Ushtirë sigurisht e pronari një prone dhe më pas e shiti atë për 1.4 milion dolar. Më pas a i shkoj në Shtetet e Bashkuara ku përdori të paktën duzina lagapesh. Në Los Angeles ushtirë si një producent filmash, kampion boksi apo si përmarës kapitalist. A i thoshte se nëna e ti ishte Sofia Loren apo se gjagjallarët e ti ishin Oscar de la Renta dhe Dino de Laurentiis dhe se kishte lidhje gjaku me njërës të famshëm të ndryshëm. U martua me modelen e Playboy-t Pia Reyes me të cilën pati një djalë që e quajt Zeus. A jetoj për një farkohë me Mickey Rourke. Në Kanada, Rokan Kurt shkroj një autobiografi në të cilën talen me viktimat e ti. Në majtë të vitit 2002, a ju ekstradua në New York dhe u deklarua fajtor për 3 nga 11 akuzat të ndryshme, ku përfshirë vjedhja, kontrabanda, marrje rëshpeti dhe dhënja dëshmive të rreme. Mashtrimet e ti u vlerësuan të paktën për 40 milion dolar. Frank Abagnale, falsifikatori filmit Më kap nëse mundesh, e shtriu aktivitetin e tij të mashtrimit për 5 vjet në vitet 60. Ai lindi më 27 prill të vitit 1948 dhe mashtrimi i tij i parë ishte firmosja e çeshjeve mbi llogarinë e tij, por teje të egzagjeruar. Më pas ai printoi vet, pothuajse kopje perfekte të çeshjeve. Ai mblodhi mbi 40 mijë dollar duke printuar numrin e llogarisë në një lastër boshe të depozitës bankare dhe ushtoi atyre tufën me lastra reale në bankë. Për një periudhë 2 vjeçare, Abagnale u maskua si një pilot Frank Williams për të bërë xhiro falas rreth e rrotull botës. Më vonë ushtir si pediatër për 11 muaj në spitalin e Georgias në emrin Frank Williams. Ai gjithashtu falsifikoi diplomën e juristit të Universitetit të Harvardit, mori provimin e avokatit në Louisiana dhe zduri punë në zyrën e prokurorit të përgjithshëm të shtetit të Louisianës. Për 5 vjet punoi me 8 identitete të ndryshme, megjithëse përdorte më shumë para të thata se sa çeshje. Ai kaloi mbi 2.5 milion dollar çeshje të falsifikuara në 26 vende. Parat i shpenzonte për të shoqëruar me stewardesa, për të darkuar në restorante të shtrenjta, për të veshur me rroba firmato dhe për të përgatitur për mashtrimin e radhës. Filmi Catch Me If You Can, Më kap nëse mundesh, është bazuar në eksperiencën e tij. Abagnale aktualisht drejton shoqërinë Abagnale, një kompani këshillore financiare ndaj mashtrimeve. Ferdinand de Mara, mashtruesi i madh Ferdinand Waldo de Mara, njihet me pseudonimin mashtruesi i madh. Ai jetoi në vitet 1921-1982 duke ushtrirë si shumë njerëz që nga murgu deri te kirurg e drejtor burgu. Ai u fut në ushtrinë amerikane në vitin 1941 dhe filloi jetën e tij të re duke marrë para borxh emrin shokut të tij të ushtrisë Anthony Gnola dhe duke u larguar. Më pas shpiku vetë vrasjen e tij, vendosi një emër tjetër, Robert Linton, French, dhe u bë një psikolog i orientuar nga feja, por nuk pati shumë fat. Ai u kap nga ushtria dhe u dënua me 18 muaj burg për dezertim. Më pas ndryshoi shumë karriera pseudo-akademike, ai ishte përveç të tjerave një inxhinier zëvendës sherif, asistent i drejtorit të burgut, psikolog, kirurg, avokat, ekspert për kujdesin e fëmijëve, murg benediktian, kryeredaktor, studiues i smundjes së kancerit dhe mësues. Një punë si kjo e fundit e çoi në 6 muaj burg. Ai nuk kërkonte të mblidhte para me atë çfarë bënte, por thjesht respekt të përkohshëm. Akti i tij më i famshëm ishte kur ushtir si kirurg Joseph Sear në një anije kanadeze gjatë luftës koreane. Ai ja doli të kryente operacione të suksesshme dhe uli numrin e infeksioneve duke përdorur sasi të mëdha penicilline. Kjo funksionoi derisa nëna e doktorit të vërtet Joseph Sear e kuptoi dhe raportoi për të. De Mara u kthye në Amerikë, ai u bë frymëzim i filmit të viteve 60 mashtrues i madh dhe vdish në 1982 si një meshtar baptist. David Hampton, djali i Sidney Poitier, David Hampton ishte një artist mashtrues. Ai lindi në vitin 1964 dhe vdish në vitin 2003. Meqenëse kishte mundësi të fitonte një vend në Studio 54, ai u hoq si djali i aktorit të njohur Zack Sidney Poitier dhe papritur u shpas si njëri i famshëm. Hampton e përdori David Poitier për të zhvatur vakt e falas në restorante. Më pas ju qep shumë njerëzve që ta linë ato të rinte me ta në shtëpinë e tyre apo të jepnin para për fshirë aktorët e njohur si Melanie Griffith, Gary Sinise dhe Calvin Klein. Disa për tyre u tha se ishte shoku i fëmijëve, disave se sapo kishte humbur avionin për Los Angeles dhe se kishte gjithë bagazhet me të.
Të tjerëve u tha se i kishin vjedhur gjithçka. Në vitin 1983, Hampton u arrestua dhe u dënua për mashtrimet e tij dhe u urdhërua të kthente $4,490 që u kishte marrë disa prej viktimave të tij. Historia u bë pjesë teatri dhe më vonë filmi titulluar 6 ditut e ndarjes. David Hampton vdiq nga sida në vitin 2003. Milli Vanilli, dueti që skëndon të dot. Milli Vanilli ishte një grup popi i përbërë nga Fab Morvan dhe Rob Pilatus që e formua në Gjermani mes viteve 80. Grupi rriti audiencën e tij dhe në vitet 1988 fitoi dhe çmimin Grammy për artistët e rinj më të mirë të viteve 90. Por, në të njëjtin vit, gjatë një performance live të transmetuar nga MTV-a në parkun Lake Compounds në Connecticut, ndërsa ata kënduan këngën Girl You Know Is True, zëri i tyre ngjante si dikur dilte nga një fyt i ndryshkur, duke stonuar plotësisht dhe duke shënuar një nga momentet më të sikletshme dhe jo profesionale në historinë e muzikës. Kështu e vërteta u zbulua. Milli Vanilli aktualisht është krijuar nga Frank Farian me zërat e talentuar të këngëtarëve të tjerë dhe Morgan dhe Pilatus nuk kanë kënduar fare në disqe. Pas ngjarjes, çmimi Grammy u hoq më njëherë dy këngëtarëve dhe të paktën 26 padi të ndryshme u mbushën në akuzat të mashtrimit dhe mbrojtjes së ligjit të konsumatorit kundër Pilatus, Morvan dhe Arista Records. Casey Chadwick, vajza e palishme e Andrew Carnegie, Casey Chadwick, është emri më i famshëm i një gruaje kanadeze të quajtur Elizabeth Bigley. Në moshën 22 vjeçare, ajo u arrestua në Woodstock, në Ontario, për falsifikim por u la lirë për shkak të gjendjes së saj mendore që u konsiderua me probleme. Në vitin 1882, ajo u martua me Wallace Springsteen në Cleveland, në Ohio, bashkëshorti i saj u përzuri 11 ditë më pas sepse mori vesh të kaluarën e saj. Po aty ajo u martua me Dr. Chadwick. Në vitin 1897, Casey filloi lojën e saj më të madhe dhe më të suksesshme, atë të veçpalljes së vajzës së industrialistit, biznesmenit filantropik të njohur skocezo-amerikan Andrew Carnegie. Ajo shpiku një pusull ku i premtoheshin $2,000,000 ku falsifikoi firmën e Carnegie-t. Informacioni u përhap në tregjet financiare në Ohio vlerëore dhe bankat filluan të ofrojnë shërbimet e tyre. Për 8 vjet ajo përdori këtë lojë për të marrë hua, të cilat ishin nga $10 në 20 milion. Kur më vonë Carnegie u pyet për të, ai mohoi të ketë njohur ndonjëherë. Skema falimentoi kur ajo u arrestua dhe gjyqi ishte një cirk mediatik. Ajo vdiq në burg. Mary Baker, princesha Karabu nga ishulli Javazu, në vitin 1817, një këpucar në Angli takoi një grua të re që dukej shumë e çorientuar me rroba egzotike e cila fliste në një gjuhë që asnjëri s'mund ta kuptonte. Njerëzit sollën shumë të huaj të cilët u përpoqën të komunikonin me të dhe të zbulonin se në çfarë gjuhë të çuditshme po fliste kjo zonjë. Derisa një marinar portugez përktheu historinë e saj. Ajo ishte princesha Karabu nga ishulli Javasu në Oqeanin Indian. Ajo ishte kapur nga piratët, më pas ishte vënë në një anije dhe kishte ardhur në breg. Për 10 javët e ardhshme, ajo përfaqësuese mbretërisë egzotike ishte një nga njerëzit më të shjuar dhe të preferuar të vendit. Përdorte një harg dhe një shigjet, notonte lakurisht dhe i lutej Zotit, të cilët i drejtohej Allah Taala. Ajo kërkonte rroba egzotike dhe një portret i saj shfaqi në gazetat lokale, por e vërteta doli. Ajo ishte një vajzë kapucare që quhej Mary Baker nga Devon, kishte qenë një shërbëtore në vende të ndryshme të Anglisë, por nuk kishte gjetur një vend ku të rrinte. Kështu kishte shpikur një gjuhë jashtë imagjinatës me fjalë ciganësh dhe kishte krijuar një karakter egzotik. Historia e saj u bë film në 1994 me titullin Princesha Karabu, skenari të cilit u shkrua nga John Wells. Wilhelm Voigt, kapiteni Kepernikut. Wilhelm Voigt ishte një mashtrues gjerman i cili u shtirë si një oficer ushtarak prusian në vitet 1906 dhe u bë i famshëm si kapiteni Kepernikut. Në vitin 1906, ai bleu pjesë të uniformës së kapitenit dhe një herë në Copenhagen, ai shkoi në kazermat ushtarake vendase. Ndaloi 4 grenadier dhe një kirurg ndërsa ktheheshin në kazermë dhe u tha që të shkonin me të. Të indoktrinuar për t'u bindur oficerëve pa pyetje, ata e ndoqën. Ai arrestoi sekretarin Rosenkrantz dhe majorin George Langerhans, së të dyshuar për vjedhje librash dhe i konfiskoi atyre 4000 marka dhe 70 pen. Sigurisht me faturë. Më pas ai komandoi dy karrocer dhe u the që të çonin majorin dhe Wildberg në Berlin që të merreshin në pyetje nga generali Moltke.
Gjithashtu i tha rojeve që mbeten që të qëndronin në vendet e tyre për gjysmore dhe më pas u largua nga stacioni i trenit. Ati veshi rroba civile dhe iku parë në sy. Vektu arrestua dhe u dënua për 4 vjet në burg për falsifikim, mashtrim dhe burgosje padrejtisht të një oficeri. Megjithatë opinioni publik ishte në anën e tij, German Kaiser Wilhelm II e fali atë në vitin 1908. George Psalmanazar, Formosiani që gjeti Europën. Ai pretendonte se ishte Formosiani i parë që vizitonte Europën. Ai u shfaq në Evropën Veriore rreth vitit 1700. Më pas, europianët pas se kishte ardhur nga ishujt e Formosës në Taiwan duke ndjekur një kalendar të huaj dhe duke ju lutur diellit dhe hënës. Psalmanazar publikoi një libër për shkrimi gjeografik dhe historik e Formosës, subjekti të cilit ishte një perandor japonez i cili zbuloi një numër të madh zakonesh të çuditshme. Formosa ishte një ishull i begat me pasuri dhe kryeqyteti i tij quhej Kstërneca. Njerëzit atje ecnin lakurish përveç pjesës intime, të cilët e mbulonin me një pjatë argjendi apo ari. Ushqimi i tyre ishte një qarf për të cilin ata duhet ta gjuanin me deg. Formosët ishin poligami dhe bashkëshorti i kishte të drejtë të hante bashkëshorten e tij nëse ajo e tradhtonte. Ata i ekzekutuan vrasësit duke i varur me kokë poshtë dhe duke i qelluar me shigjeta në gjithë trupin. Vit për vit ata bënin kurban zemrat e 18.000 djemve të rinj perëndimor dhe priftërinjve dhe hanin trupat e tyre. Gjithashtu përdorin kuaj dhe deve për transportin mastiv. Libri përshkruante gjithashtu alfabetin formosian. Ishte shumë i suksesshëm. Gjithashtu ai dha mësim për kulturën formosiane dhe hiqe sikur përkthente literaturë religjioze në gjuhën formosiane. Arqipeshkrivi i Londrës se mbështeti atë. Ai foli para shoqërisë mbretërore, por me sa duket u lodh duke mashtruar dhe në vitin 1706 ai u rrëfye, fillimisht tek miqtë e tij, pastaj në publik.